Gol, hajde bab, gol. Interesant. Yks, gjut, hajde, gjut. Hajde bab, hajde. Gjut, hajde, gjut. Hajde, hajde. Po, provu djathin. Ka dhe me thonë, djath... Dush ma dhonë notën. Ha, ta këshojmë, hajde, bismillah. Mm. Si djathi, nuk e di, unë e kom hangër naherë n'jetë, që ka që mirë. Po ta jap notën? A, tash ti e din. 10 është pak. A e bëna një gëzuar me, Po, me, gëzuar, me taratora, që mi thonë, a shumë sa taratora, që është? Kos. Kos. Kos i Hajde. përzuna i thujmë në gjaku. Po, hajde na bëftë mirë. Unë tash Coca-Cola, Fanta, kësi tjera, spata, dërzohen. Hiq. Ai se e ndjen, pa marrë parasysh, nuk është të thonë u marrë veç me dhanë. Amo, renisi kisha thonë, merru me drejtim se ty ta ndjen trupi. Ka jeme, që? Kjo po më duket ma shumë po dojke. Kja këto e kom, Që e pa jemi kjo që ka jetë? shor. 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 Po, kjo është, kjo është e lazdrune, shumë e kom lazdru. A që ti po më duket fajde, ki lazdru. Po, po s'ka dert, se unë e vetë i lazdroj, e vetë i Po, rrej, e vetë. a mo qika më duket ma pak pas, ke bërë që ato? Po, Apo, na si ma të përzemër ti ki. këto e kom për zemër. Interesant çfarë bote me kafsh me pas kështu interesant të një person. Që në thash modestimet po kështu, ndoshta nuk ja bush mendën njerëzve. Jo, o shumë e vërtet, Apo? o shumë e vërtet thujnë ti, vi që ka i bën këto sene për media, Po, për u bë TikTok, kështu virale. virale, po. Kështu se në jetën të përditshme, unë e bëj këta me fanatizmin më të madhin. Edhe ja kushtoj sot kam mundësi. Çdo minutë kohën e lirë ja kushtoj dele. Edhe sot jam gjallë, si kam shëndet, kom ja kushtu dele. E kam me gjak, pasion. Kjo është me gjak me ndjenja. Kjo është prej natyre, nuk e bëj unë e prej natë dikuj. Po këto natyra, mu ma ka dhuru natyra, zoti i kofshin fal, edhe unë nuk kam faj në këtë pjesë asi sen. Që sa është shpina delme, s'mundesh me e marrë, veç këshyre. Këshyre, pa ta gji pa sa, këshyre sa është. Egal, shë sa është e ta merr menja se jam shtjerë. Leo. Interesant. Po. Gol, hajde bab, gol. Interesant. Yks, gjut, hajde, gjut. Hajde bab, hajde. Gjut, hajde, gjut. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde bab, hajde. Interesant. Shumë, shumë, shumë rrallë që ka po shohim, po kënaqemi edhe na. Edhe po na vjen mirë që ndoshta që ky pasioni yt ka me inspiru edhe tjerët, se shumica jashtë thonë që domethënë mrekulli atje, disa punojnë punë edhe më të vështira, po jashtë vendit shkojnë. E më ardhë me lëshu Evropën që ndoshta ja vlen për Kosovë, Qyre, po me çka mu marr, me ditë njeri çka. e, tash fule mas mirë e ki bo pyetjen që tash. Uno. Duhet, po, duhesh mu marr me ata si e ndjen, edhe ata si e don. Edhe qatë punë si e din e kupton. Ti, po nxojmë shembull ty si person ki pare shumë. Edhe ti don, ti don me bo dhan. Tash e ki, më ki pa mu, du me bo edhe unë dhan tash. Po jo, nuk e mon parja. Unë e tregova, sikur me blerë një Mercedes 100 euro, 100.000 euro, me blerë një Mercedes 3, edhe mi pas 10 euro në xhep. Tash qysh me e majtën ato? A? E ka kupton? Po. Qëto problemi? Këtu është ajo farë diferenca. Po. Edhe këtu ka mi bon, po mi majtë o zor. E pse te shqiptarët që shumica se kanë problem jashtë, ndoshta s'po flasim, i bëjnë punë edhe më të vështira, më ndoshta që edhe të vështira shumë i bë, e në Kosovë kanë problem një punë, ndoshta prej modestisë qysh me bë, unë për shembull, më kanë çoban ose qysh më kanë një, një si fermës, diçka e jashtë se kanë problem shumë. Që dallimin ta bëjmë? Dallimin, unë, unë më ka tregoj se mu marr, mu marr me një dhenë, o lup, a dhija, diçka, duhet më konë marak. Nëse dikush, e qyre dikush e ka marak baushtelen, e ndjen. Unë s'di një sharaf me ngull. As mu marr me kamera, nuk di me incizu, se s'është punë e emja. Edhe nuk ma ka kriju Zoti mu këtë ndjen. Mu ma ka kriju Zoti që ndjen me që ndjen mirë. Sot jam gjallë. Këtu është Këtu duhet veç mu dallu senet, uja dhe juja. Edhe me shka, me shka don mu marë. Mu më kanë thirrë shumë, je kthy, qysh mu kthy dhe na. Po nuk më spjegoni qysh mu kthy ti se nuk e di ndjenjën tonë unë. Po. Ndjenjën teme s'mi ta japi ty. Këtu është problemi. Qartë është. Ë, po shkojmë pak Albion te ato që ti ki, domethënë a ki përgatit mi pa, edhe domethënë që bilmetin e ki. Për ndryshe gjitha këto bio i kultivon veti. Une, pa marrë parasysh, a jeni gazetar, a jeni musafir, ku është vjen, mundësit e mia, kam kurrë se kom kthy pa buk, ose pa një gotë ujë, se jam shqiptar. Po jeni, ju Dukagjini jeni shembull. Jo, jem shqiptar, edhe e maj, sot jam gjallë edhe fëmijët mundohen mi mësu në atë temën se nëse të vjen dikush, duhesh me e nderu. Këto kohë burrat edhe edhe më thonë njerëzve Dukagjinit janë mirë pritsa. Është mikpritsa, është e vërtet, i kina pas odat e burrave, i kina pas shkollë, fakultet i kina pas. Po është problemi se duhesh me e nderu pa marrë parasysh ku të kush ka vjen, duhesh me e nderu. Është si shenjë respekti. Është shenjë respekt. Unë shumë mediat ku po vinë Kom pas raste, tani më konë te filani milioner ish, edhe kish shumë gjallni të madhe, tha një gotë ujë s'na ka pru. Ajo për mua vdekje, për mua s'është me rëndësi shka more me kamera ose shka bom, ose shka ja ardhë. Për mua më rëndësi që u ardhë prej Prishtine, unë kom me të nderu, sot kam unë mundësi. Qështu unë i nderoj. Shumë unë qëto. Po, po, unë një gotë ujë na është vlerësohet si si person që e bën. Unë jam vipi një familje bujare dhe xhymere. Ndoshta shumë vet, shumë herë vetit i kom bo dëm, po tjetri ma ka pa herën. Po prap ma ka çu Zoti edhe jo mirë shnosh sot. Kjo është më e mira që po. bën mirë, thonë, edhe të shpërblehet. Gjon mirë. Është shumë e vërtetë. Ndoshta një herë të mbrëm e kom pas ja kom dhënë dikujt. Ma ka lyp se ku është zor me shtra dorë sot. Sot dhe gjithmonë është zor me shtra dorë ose një nonë me dalë fëmijë pa marr parasysh çka është. Nëse del me shtra dorë të lyp, një herë në mbrëmje ja ku mjep nuk u shku një sahat, ku marr pare. S'po marr ta adi me caktu numër, po ku marr pare. Një herë të mbrëmje ku më ikë pi xhepi. A po sheh çka do të thonë, mirë po. sakrifiku. A po ulem gjithu gjithë vendin? Qëre, mirë si ju ka prunë Zoti. Po, të Zoti, faleminderit shumë. Ta mi bo kamermanit tonë që s'mund mi rezistu Eronit këtu. Kamer, kamermanit. Eroni i ka marrë këto, këto, sidomos mishin e ka Kamermani mundet me e marrë e më ulë në karrik. Tash e ja, ja lem fund Eronit e lem se ky i don këto farë sanet bio shumë, sidomos te mishi e ka pikë dobt. Për ndryshe pas ki bo dhe turshi po më duket, a? A po. kultivoni këtë këto vetë? Turshi, djath, kos, vezë, vezë pula s'kem, po i blejmë në fshat. Po, a? Flia e këtu, leqine, këtu i bojmë vetë, janë është normale. Ta provojna pak djath që të? Po, provo djathin. Edhe, Ka dhe me thonë, djath... Dush ma dhonë notën. Ha, ta këshojmë, hajde, bismillah. Mm. Si djathi, nuk e di, unë e kom hangër në herë n'jetë, që ka që mirë, faleminderit shumë. Mirë si ju ka pru zoti. Faleminderit shumë. A po ta jap notën? A tash ti e din. 10 është pak. Okej, faleminderit shumë. Qaq i mirë edhe bio kështu, se na në Prishtinë nuk e di çka hajmë bilem. Pri ka i divina ato ato produkte që i kena. Qëre. Tash A e bëna një gëzuar me po, me me taratora, ç'më thonë, a shumë sa taratora çfarë? Kos. Kos. Kos i Hajde. Përzuna i thujmë në Gjakovë. Po, hajde na bëftë mirë. Unë tash Coca-Cola, Fanta kësi tjera s'pata me kos, takojnë të mirë, mos takojnë s'kam. Kjo është më e mirë se Fanta, do na mi ik pak. Edhe kjo ka për mrekulli, shumë e mirë. E unë për qita as kom sheqer, as kom yndyr. Ti po ndoket kemi jetu 100 vjet, gjatë. Po në zgatë qështu po. Na duhesh bre, na duhet një person që kaq i vullnetshëm. A di ku ta zgat jetën? Zoti kuptohet se ai Zoti na ka jetën në dorë, po, po. gruaja ta zgat jetën. Sa kesh të thonë, që iniciatori apo më duket që s'po ka qejf mu shfaq bashkëshortja jote. Jo, ka mu shfaq një ditë me biznes të vetin, do të shfaqet, po. Ka me pas edhe mbështetjen edhe po, kismet, po, ani faleminderit shumë, po për momentin jam unë herë me qëtu gjon kapedatna, qështu, qitë material, qitë mall, qitë sene i kam, e kam shtallën në re te shpia, se Po nje dokumenta ku po thujnë që unë ky dash ka me dash, gjinja kanë pasuni ma shumë, s'po flasin ose ka i Lamborghini a Ferrari. Po. Pa di që është ai për mu. Çka është? Krejt pasuninë atij personi, se e fol ai, që ai negativ, sa ai si fol negativ, ta marr me jetë se ai s'ka bukë në shtëpi. Që ta shkruajnë komente negativ, jo veç mu, po si i përcjelli faqet, ju shkruajnë edhe njerëzve të tjerë, ose ty si gazetar shkruan dikush negativ, mundohet me ta gërdit punën, nuk mund me ta gërdit ai punën, ai ka me të rrit ty. Mu ku të më negativ, flasin që një, dish si shajnë, si na shqiptarët... E kem zakon kështu. Po, e jena qashtu, se edhe qëre, nuk ka faj pse, pse ka komente negativ. 500 vjet na ka sunu Turki, 100 vjet shkaf, 600 vjet na ka nërë sunus. Dhe krejt janë të kuptueshme. Sikur më përzi qeni shajt me kangall. Shka del aty? Del racë e keqe. Sigurisht. Po, tash edhe për fat keq, Kem na kësi njerëz si ka negativ, gjinë të këqij se nuk ka shqiptar, se ai s'ka gjak shqiptari. Se ai si e shon shqiptarin shqiptari, ai s'ka gjak shqiptari hiç. Se kur të kish punë me një person, ti mundesh me thirr në telefon ose me i thonë ku je, me shku me taku edhe me sqaru sendet me to burrnisht. Qështu bojnë shqiptarët, shqiptarët e vërtetë. Jo me shajt në rrjete sociale me anonim, i qel 4-5 akonta, 10 akonta fake, shkon t'i shajt. Kjo është, kjo është dobësi, ai nuk o njeri për mu. Ajo për mua është zero. Edhe na gazetar ballafaqohemi çdo ditë me kësi akonta fake, sidomos po, prej gjinisë femërore që mos nali. Me na sulmu kështu në po, komente. Po, mos nali. Asnjëherë. As as unë më kon si as komentet s'i lexoj, a beson? Unë unë unë. Unë nuk i lexoj komente. Po unë nuk i lexoj komentet. Hiç as nuk mirrna me komente. Qyre e kom telefonin, nuk di sa mundet kamera mi marr. Qyre, veç një minut, qyre ku kom telefonin, veç me jau dëshmu njerëzve, në Facebook temin personal, qyre, qyre mundesh me e pa, që ku kom videon, qyre ku janë 539 like, 502 komente, qyre, a ki nanjë negativ, veç kqyre, faqe teme. Po, po, e pam, e pam. Kqyre. Çdo koment është pozitiv. Kqyre, një donë 502 komente i ki krejt pozitiv. Po, falë punës tonë e ki po këto. Po mu m'njohin njerëzit. Kqyre ku kom tjetrën, kqyre ku kom, që për qatë dashin, si i kom tregu njerëz se është ku ka rrajt. Ka rrajt mas shpi. Ka thonë jo, ka ble, ka ble dashin e ka bo kësishne. E, është problem ku e vjerrën e kruten me e vjerr kush. Po nëse diçka me pas, ma mirë është me më thirr e me pi kaj kafe bashkë e mi tregu se nuk mundesh media me bo kurgjo. Nëse e shan dikon, s'ki me bo kurgjo. Harro ti, harro atë punë. Se unë për këtë punë unë jam i njoftën. A muna me thonë që je baba? Valla për qëtë sport, për qëtë sport, asnjë nuk më fol për dhan. Kështu, lirisht, lirisht jam gjendje në debat me dal, ball për ball një çoban, si thot e kap kruten, si mund me dal në tavolinë, në studio, drejt për drejt live me pa krejt shqiptarët, si mundet dikush me më shpjegu për çto dhan. Nuk ka ditë se më thirrin njerëzit për lopë, për dhan, për qen, me jau mjeku edhe ju tregoj çka ka mi dhon. E doktori, doktori si e ka kry fakultetin, si o keq me fol, nuk mund të më shpjegu për to. Mjeki, veterinar si është, nuk mund të më shpjegu mu për dhan. Mo për dhan, për pjesën e dhanve, ta harron, ta harron si mund të më shpjegu mu dikush për dhan. Kështu ta harron krejt. Hiç, hiç, absolut, unë, unë dhantë nuk i maj fallc. Unë dhantë qysh e falë Zoti, natyrën e maj qashtu. Unë nuk e punoj delmen. Po, e prodhon. E prodhoj. E kam, unë jam, unë tregova, këtë racë e ka bo kombinim, barsimin e ka bo natyra. Ka vite kjo racë si ka ndodhë edhe u bo. Kjo u bo pe natyre. A ka ma mirë se pe natyrës gjithçka. Po, pe natyre. Edhe unë këtë ndjenjë e kam pi Zotit. Unë nuk jam fajtor në këtë pjesë pse di për tu. Këta të mirën vlla me natyrë, të mirën me Zotit, njerëzit shkruajnë komente, se unë nuk jam fajtor në këtë pjesë. Pse e ndjej në këtë pjesë edhe i du edhe e di. Këtë deni, denin se kam unë për dele, unë e kam pi Zotit. Edhe këto si kom bo une, këto dhanët i bojnë, delmja bo delmen. Unë s'kom bo dhanë, as s'pjelli dhanë, Këtë racë, amo e moj me fanatizëm edhe e bëj atë kombinimin në atë gjakin që është unë, shka s'me e bë kërkush. Alvion, në bisedë me ty deri në mëngjes ishmi knaq, kishmi fol. Po du në fund gjithë ndjekësve të historit jetës, një mesazh me ja dhon, sidomos ata që janë pasionuar pas, domethënë, deleve, pas shtazëve, gjitha këto që kanë pasion, çka ju kishe thënë që kanë dëshirë me u marrë me këtë ëndërr, domethënë, sidomos ata që kanë pasion, po nuk mundën, domethënë, edhe nuk janë ashtu pak, e kanë si, e kanë lënë anash. Çka ju kishe thënë? Mos ju tut ndjenjës tonë kurr. Kurr. Mos ju tut ndjenjës tonë. Edhe një kru si qet pika pika që ata rujet të nërët. Kruni si qet ujë shumë ati s'ka gjo, ai shtirret shpejt. Edhe te puna pasunisë, dem baba dem që t'jetë mesatare kem pas, edhe nuk jam interesun hiç me bo pasuni ma shumë. Hiç, absolut, absolut nuk jam interesun, veç me e bo jetën sikur e bëj unë. Se nuk e bëj jetën, më vjen keq si po shprehna, nuk e bëj jetën e qenit. Unë unë jetoj sikur njeri. Sikur e ka dhënë Zoti jetoj. Dhen kom, dal i ruj i maj, po ku dal me shëtit dal knaqna. Sot jam i thirrë në restorant e kom të pagune dre, dreken, darken se tash jam me dhen, darken e kom të pagune ekstra, E në Ferizaj, një zertë me shku me hongër darkën ekstra kom pagune pej shokëve, miqve, jarana se më dojnë edhe më adhurojnë. Edhe unë shumë respekt kom për ata persona. Kurse se ata se e don një punë mos nalen, as mos dorëzohen. Hiç. Ai se e ndjen pa marrë parasysh nuk është të thonë u marr veç me dhan. Amo rinisë i kisha thonë merru me drejtim se ty ta ndjen trupi yt, truni yt. Me ça drejtim mos u nal. Pa marrë parasysh çfarë drejtimi ki, mos u nal se rinin i du shumë. Rinia jonë, E ardhmja jonë. E ardhmja është domethënë është ynyra. Kajmaki i Kosovës është rinia. Edhe inshallah kanë shneten, edhe i kanë met, i afrojnë met pak ma shumë, edhe të punojnë mos nalen. Pa marrë parasysh është në Amerikë, o në Evropë, o në Kosovë, se s'na nxan Kosova krejt. Sigurisht. Po, shyqyr se është diaspora e na jena këtu. Se qysh u shkatru Kosova në luftë, jena dëshmitar krejt kësaj pune, qysh u shkatru Kosova në luftë, pa Evropë, që kjo nuk ish ndërtu Kosova. Ja, s'kishe mujti, ti nuk mundesh. Unë shumicën e mallit e kom shitun me Evropë. Se këtu me 300 euro rrugë, kush ta blen 20 euro kilën, kërkush s'ta blen. Është leverdia këtë? Po, e shyqyr që janë, si i kena njerëzit në Evropë, familjare, shokë, miq, jarana, edhe punojnë, disa kanë hup edhe familje për me bo një t'ardhme, ja ka, ja, ku, ja ka kushtu familjes në Kosovë, e ka shkatru nashta veten, familjarisht atje, me e pas një t'ardhmen familja këtu në Kosovë. Edhe kena shumë, edhe i rujt Zoti diasporë shqiptarë që i kena jashtë. Me edhe nuk bën mi kritiku pse ajo është jashtë e na jena në Kosovë. Se dy ato lidhen zinxhir. Na me ata, ata me neve. Albion, është fjalë shumë se e qëllunë shumë. Unë po të falenderoj në fund që dorën po ta zgasi edhe ta dhash notën se me të vërtet je fermer që për gjithë ndoshta ka me shërby ky ky pasioni yt që e ki. Të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë, Po shumë respekt. Sukseset. Ku pres shumë prej teje. Për Falim- që kam fa- të pa shumë. më nalt. Faleminderit edhe besoj se nuk nalna, edhe besoj herën tjetër kom arrit qëllimin keni me ardhë me një numër më e madh ka më konë. S'po dyshoj ne. Besoj, besoj të Zoti veç më jap shnajtën. Edhe një të mirë se ardhën edhe mos nali hiç. Shumë Ju suksese. jepi këshill mos nali. Se pa juve nuk i nje, nuk na nje Kosova, as fermer, as senet e këqija, as të mirat. Do me thënë ju media të bini, i nxjerrni senet e këqija të mirat. Me ato negative mos ja kushtoni edhe mos miri. Asnjëherë. Po se negativi me të negativ. Gjithmonë qaj si të shani ju kom thonë, ai kur s'ka me dalë para teje. Gjithmonë e ki mas shpime. Edhe ti je në rregull. Faleminderit shumë edhe një herë për kohën. ë, Shumë për respekt për gjitha këto që na ki servu, që na ki bë Po nuk gati. janë kurgjo. E emja është, e kom për detyrë morale, edhe familjare, e kom për detyrë që to shka kom mundësi me i qitë në tavolinë. Zoti, faleminderit shumë. Respekt për ju Faleminderit shumë, edhe shumë faleminderit. E ju rrit Zoti.